Në këtë moment do të qëndrojmë tek sporti, do t'i rikthehemi më saktë sportit si çdo të premte. Në studio kemi mikun Drilon Xhepollari ose Xhepo për miq, i cili na ka sjell info interesante jo vetëm për ndeshjen e Tiranës, por edhe për tej Kufirit, do të flasim edhe për Champions League apo jo. Absolutisht, gjithë e presin me padurim rifillimin e kompeticionit magjik në Europë, sigurisht. Ishte shorte odi, apo jo? Pati short interesant, le ta themi më pikanti, sigurisht do jetë përballja Juventus-Barcelona, Messi, Ronaldo, sërish të dy, sërish të shtaj dueli. Juve do të jetë me Barça në... Po, në grup. Ndërkohë, interesante është se këtu do të luaj edhe Uzuni, Mirto Uzuni, futbolisti kombëtares, i cili ka bërë performanca signifikative me Ferencvaroshin, e konsideroj si një ndër këtë përballjen me Ronaldon, të cilin ai e ka idhull. Nga ana tjetër do jetë edhe Messi, sigurisht është ai lojtari që nuk ka shumë nevojë për koment për çfarë ka bërë në dekadën e fundit. Vetë ata kanë bërë ndonjë reagim nëpër rrjetet sociale? Sigurisht, patjetër trajnerët, stafe teknike, drejtuesit e klubeve kanë folur për shortin. Është një përballje shumë interesante, le ta themi. Pritej apo ishte një gjë që donin ta shmangin të dyja skuadrat? Shorti është short, goglat janë kapriçoze, sigurisht është bukur. Po bëhen parashikime në përgjithësi dhe godasin parashikimet. Në fakt ka pasur gjithmonë ka parashikime, po ndonjëherë ka edhe paragjykime. Mund bjerë kjo, mund bjerë, domethënë ndoshta krijohet edhe ideja sikur duan edhe ti bëjnë këto përballje të mëdha, le ta themi, por në fakt duke parë shortin me përjashtim edhe tek grupi ku ndodhet Juventusi me Barcelonën, Ferencvaroshin, sigurisht dy skuadrat për të avancuar në turin tjetër janë pikërisht Juve dhe Barça, për çfarë kanë investuar, për objektivat që kanë, lojtarët që kanë, cilësi, gjithçka tjetër. Por interesante është se do kemi dy ndeshje spektakolare. Shpresojmë që të rikthehen edhe tifozët në stadium dhe të japin një të jetë një energji tjetër, është e gjithë ndeshja, Barça Juventus dhe Juventus Barça, le ta themi si një finale e parakoshme, për shkak se Messi nga ana tjetër e kërkon me patjetër trofeun e Champions-it, ka vite që mungon. Nga ana tjetër Ronaldo shkoi pikërisht në Torino me Juven për të fituar këtë kompeticion kaq të madh. Por le të ndalim dualizëm i fortë. shumë i fortë patjetër, por le të ndalim fillimisht edhe tek Tirana. Kishim 0-3-3-0. 3-0 fiton Prisim shumë nga Tirana, le ta themi, sigurisht diferencat ishin të mëdha ndërmjet dy kundërshtarëve. Kampionja e Zvicrës ka bërë mirë, ka patur në sezonin e fundit, ka dominuar. Nuk është shuhet si skuadra më e vështirë në botë për të rrahur. Absolutisht, por nëse ne analizojmë bilancet, kush është Young Boys dhe kush jemi ne? Ne kemi dy maksimumi Tirana 1.5 milion euro buxhet në mercato. Ai kanë për shtrirjen e fushës ata. Ndërsa ata nuk e diskutojnë këtë shifër. Domethënë është 20 herë, 30 herë fish. Adrian, për gjithmonë përgjigja është me buxhetet, që do të thotë gjithmonë fusha e reflekton se sa investime është bërë tek skuadra. Shiko, buxheti është shumë i rëndësishëm për të krijuar një skuadër kompetitive, patjetër, por në Shqipëri ne kemi treguar me Skënderbeun. Ka marrë barazim Young Boys-in në fazën e grupeve të Europa League, është ekipi vetëm shqiptar që ka shkuar dy herë në këtë kompeticionin magjik që askush nuk e ka prekur më parë. Tirana ishte shumë afër, në play-off nuk e arriti. Patjetër që duhet një investim i mirë, duhet zgjedhësh lojtarët me cilësi, duhet një grup. Pra, jo vetëm buxheti, është një strukturë e gjerë, pra që lidhet me buxhetin, por që pospat edhe njerëzit e duhur që ta kesh njerëz të duhur. Ti shohin lojtarët e mirë? Patjetër. Ishte Skënderbeu mori lojtarët më të mirë në Shqipëri, gjatë kohës që pati sukseset e jashtëzakonshme. Çfarë po bën Tirana? Tirana doli kampion, ndryshoi disa lojtarë të rëndësishëm. Michael Ngoj largohet, sulmuesi kryesor, jo vetëm shënon, por edhe asiston. Tani i mungon një lojtar goli Tiranës. Ku shkoi? U largua. Nuk u gjet pa ditur. Jo, përfundoi kontrata, nuk u gjet akordi. Ndoshta mor në avdia një lojtar i cili pritën shumë, por në fakt nuk luajti. Pra çfarë do ndodhi? Kjo është strategjia që ndonjëherë ngresh shumë pikë pyetje tek ekipet. Një vit më parë ishte Partizani, del kampion, nuk merr pjesë në Europë, ndryshon tërësisht fytyrë. Gabimet që këtu i bëjnë shpesh, Skënderbeu nuk i bëri këto dhe pati suksese të jashtëzakonshme. Por nga ana tjetër Tirana kërkon edhe eksperiencë, fakt ishte prezenca e parë në Europë. Patjetër mund të bënte më mirë, pati një performancë shumë të mirë me Cervena Zvezën pavarësisht se u mposht në Air Albania. Megjithatë, loja, mënyra se si e performoi skuadra ishte shumë pozitive. Rezultati ishte i thellë, 0-3. 0-3. Pati goli i tretë ishte pozicion, po përtej
Por nëse do ta shihnim gotën gjysmë plot, kishte diçka pozitive tek performanca e Tiranës? 20 minuta para Tirana ishte një ekip që o qarkullonte topin, kishte gjendje të mirë fizike, më pas ra fizikisht dhe në momentin që skuadrat shqiptare bien fizikisht gjithçka bëhet më vështirë. Ne kemi parë edhe me ekipin kontrar, rezistojmë deri në minutën 80 dhe më pas ajm golin në extra time, le ta themi në atë kohën shtesë të fundit. Sigurisht kjo për shkak të lojtarëve apo për mënyrën se si stërviten. Shiko, patjetër që ti jesh në Zvicër është nivel më i lartë. Pse futbollistët shqiptarë gjithë kërkojnë, përfundojnë spikasin këtu dhe duan të ikin në Kroaci, në Zvicër, në Turqi, absolutisht Gjermani dhe Itali që janë top ligat. Por ke këto ligat që janë një shkallë më ulët, sepse paguhen më mirë, infrastruktura më e mirë, stërvitje më e fortë. Jo se këtu nuk stërviten, por sigurisht është në intensitet, qetësia ekonomike. Absolutisht, është një element shumë i rëndësishëm. Qetësia në kontrata, pra që do të respektohen, sepse ne kemi diskutuar edhe për kontrata të cilat kanë lojtarë që shkojnë në grevë, luajnë, por nuk luajnë për shkak se nuk marrin pagë, okay, gjitha kjo përkthehet edhe në performancën në fushë. Dhe meqense jemi tek greva, te fjala grevë, ditën e djeshme po lexoja në shtypin e ditës që Ramas kishte rënë shumë dakord me palën tjetër që po bojkoton kampionatin. Kryeministri Ramas thotë nuk luhet top se siç ishte në shprehje, nuk luhet me top me sigurisht ka bukur ato batutat e kryeministrit, po për te batutave sigurisht komuniteti i sportit nuk është vetëm futbolli, është mundja, është peshëngritja, volejboll, basketboll, not, ciklizëm, pra janë gjithë sporte që këto kanë nevojë për mbështetje. Tani këto janë në fazën e, le ta themi, fazën e fundit të mbijetesës, sepse nuk ka më buxhet, nuk kanë më mundësi për të zhvilluar aktivitete, për të mbajtur sportistët, për të rritur nivelin. Dhe çfarë do ndodhi? Futbolli nga një ran prodhon diçka. Sigurisht për të mbajtur veten gjallë, pra është le ta themi një kore, po të bëj një paralelizëm se më pëlqeu kjo që the në lidhje me investimet, në lidhje me mbijetesën. Kina para 3-4 vitesh pati një shpërthim të jashtëzakonshëm dhe një fokus ndaj futbollit. Sa filloi të investonte me miliarda tek fushat e futbollit në përlagjet kineze që mungonin, sepse synonte dhe mendonte që ardhmja e Kinës ishte edhe në përfshirjen që ajo do të kishte nëpër sportet, siç ishte për shembull futbolli. Normalisht Kina është pasuri më vete, nuk mund të diskutojmë. Por që unë mendoj që edhe mangësia e të rinjve të talentuar, që ndoshta ne kemi po më pas digjen, vjen edhe nga fakti që të rinjt nuk po luajnë më futboll për mendimin tim. Po luajnë vetëm ata që shkojnë dhe kanë mundësinë për të shkuar nëpër grupe sportive. Ku do luajnë të rinjt futboll në momentin që ti nuk ke fusha në Tiranë? 1 milion banor, janë më pak fusha se ç'kan qenë kur Tirana ka qenë 200.000 banor. Më fal, ku do luajnë? Po shpallatit. Që nuk ka asë vend ku të rrish, të ulesh, jo më të luash. Ky është problemi. Sa fusha ka krye qyteti? Shumë pak. Federata Shqiptare e Futbollit ka marrë iniciative. Sa fusha basketbolli ka? Sa mundësi për të vrapuar? Pa tjetër që nuk ka asë për basketbol, asë për volejbol, asë për tenis. Çfarë ka? Çdo gjë është bërë pallat. Dhe ku do luajnë këto të rinj? Pa tjetër, do shkojnë në... Në të luajnë loja elektronike, Pro Evolution, PlayStation, një pjesë e mirë e atyre që kanë gjendje të mirë financiare, sepse duhet të thënë që kurset private kanë edhe kosto të caktuar, do shkojnë. Por kryesisht dhe nuk mund të mjaftoj shkolla e Rediupit për të bërë, për të nxjerrë në treg talentet. Po patjetër ti ke edhe akademi të tjera që operojnë, por problemi është që ti në fund fare nuk e terrene, ku të serviten, shkojnë për dëshirë me shokët të luajnë. Kërë i themi tek investimet, mungojnë investimet. Mungojnë fushat. FSHF ka përgatitur një projekt 100 fusha futbolli, pra për të ndërtuar në gjithë Shqipërinë, për të dhënë një indicie më shumë që të rinë të merren me sport, sepse edhe për vetë shtetin, për qeverinë është e rëndësishme që të rinë të merren me sport. Nuk ka rëndësi futboll, basketboll, këto do jenë njerëz më aktiv, nuk do jenë më obez, do jenë më të shëndosh, shoqëria bëhet më e mirë. Sepse duke u marrë me diçka zhvillohet kreativ të mirë me komunitetin. Dhe çfarë ndodh? Është produkt dhe është një investim që në fund fare është për shtetin. Përkthehet edhe në të ardhurat, sepse nëse ti investon tek shëndeti të rinjve sot, nuk do ta investosh tek farmaci, nuk do investosh tek ilaçe, tek mjekësia. Mjekësia, patjetër. Investon tek të rinj për patur një brez edhe më të shëndetshëm. Meqense jemi tek mjekësia, tek fjala mjekësi. Pra Milani cop cop. Mirani ka pasur një ndeshje të vuajtur mbrëm në Portugali, Rio Ave, mbas 24 penalti, 12 Milani,
12-a e fundit fiton ndeshje shumë e vuajtur, megjithatë e rëndësishme është që shkuan në fazën e grupeve të Europa League. U gëzuan shumë. U gëzuan. Patjetër, ne presim shumë nga Milani, megjithatë kishte mungesa të rëndësishme në mbrojtje, në sul, Mibra, sigurisht. Është ai lojtari që i motivon, i karikon, megjithatë, po dhe i frikson se kur është ai aty se nuk luajnë dot keq ata. Edhe i druan, ëh, sepse është vetë eksperjenca që flet edhe veprimet që e ka bërë në të kaluarën. Por sigurisht, okay, edhe me penalti, ndonjëherë janë shumë emocionet forta këto, gjuan u mbet, u deshën 12 penalti të gjueshin, të realizoheshin për të shkuar në fazën e grupeve. Shpresojmë që të kemi performanca të mira tani në fazën e grupeve. Ndërkohë që një ish president historik i Milanit, Berlusconi, ka blerë një skuadër të kategorisë B. Dhe po lexoja dje. Nga C-ja e ngjiti në B. Dhe tani aktualisht është në B. Dhe bleu Boateng, pra një nga ish lojtarët e Milanit apo jo? Ka bërë investime të jashtëzakonshme te kjo skuadër të kategorisë B. Patjetër, Berlusconi ka një lidhje të jashtëzakonshme me Milanin, patjetër. Edhe sigurisht edhe lojtarët që i kanë Galiani aty. Galiani është njëri i besuar prej dekadash. Si mund të marrë një indicie në futboll pa atë? Kam pasur bashkëpunime të shkëlqyera bashkë, sukseset të jashtëzakonshme me Milanin, trofe në Europë, në Itali, në botërorin e klubeve, gjithçka. Tani shpreson që ndërtoj një skuadër kompetitive me buxhet sigurisht të reduktuar dhe më të ulët, por ka pasur sezon mirë. Pasioni tek ai absolutisht. Për te ngjyrave mbetet pasioni. Ku do të shkojmë me këtë bisedë? Ke shorti Championsit, sigurisht besoj është... Interi me kërë kërë standë. Interi ka një short, le ta themi, relativisht letë në grupin B me Real Madridin, shaktore do njësë. Ah, e fjeshtë fare, me Real Madridin. Borussia Mönchengladbach. Sigurisht Real i parë, Interi dyti, nuk është keqë. A kështë do jesë si pas të e? Shiko, Interi pati dhe një performansë signifikative në javën e dytë, duke arritur një fitore me Goliad, duke si ku ka shpërthyrë, pavarësisht se ishte Benevento me 5-2, me gjitha të tregoj që po vjen një interim madh. Rëndësi ka mënyra interpretimi... Angri 2 gola nga Benevento, më saro. Angri 2, po, por mënyra se si interpreton, si imponohet kundështarit, të shpejtësia, kreativiteti, mes fusha, lojtarët si dalin, si sulmojnë, gjithë element ishin shumë pozitiv. Të paktën, që vlerësuan edhe ekspertët në Sport Mediaset, performansën e Interit. Sigurisht, duhet të testohet dhe... Dhe në pjesën e partë kampionatit, Interi është skuadrë e jashtë zakonshë. Top, dhe në basë pjesës parë, në fazën e dytë të vuan. Është si Shqipëria, lodhen të shkretët. Në fund, aty vazhë të qalon. Po, shpresojmë që të kemi ndeshje interesante. Sigurisht, me të gjitha grupet paka shumë janë, dy skuadrët e para favorite, dhe dytë të tjera janë pak më të dota. Kemi ndonjë grup tjetër interesant? Sigurisht, Bayern i Atletico Madridin janë dy skuadra që Bayern i kampionin fuqi, Atletico e aspiron, Mori Suarez ka bërë disa afrime cilësore, Lokomotiva e Moskës dhe Salzburg janë dy skuadra të tjera që praktikisht do luftojnë pra të vendin e tretë për shkuar në Europa League. Në grupin C kemi Porto me City në Olympiakos edhe Marseille-n. Me përjashtim të City, tre ekipet e tjera do luftojnë për vendin e dytë. Patjetër Porto është ai ekipi që gjithmonë ka shkuar edhe më tej, ka fituar Championsin edhe shifet si një skuadër që mund të shkojë në raundin tjetër të Championsit, por edhe nga ana tjetër Marseja është një skuadër që ka bërë mirë kompetitive, Olympiakos nganjëherë surprizon. Është grup interesant. Liverpooli është në grupin D me Atalantën, Midtjylland edhe Ajaxin. Interesante është këtu kemi Berat Gjimshitin, futbolistin e kombëtarit shqiptar, ka pasur performanca të shkëlqyera, është kërkuar edhe nga Milani në orët e fundit mercato, do jetë Atalanta i ekipi që bëri shumë mirë një sezon më parë, arrit deri në fazën çerkfinale të Champions, sigurisht në fillim pati një moment vështirë me dy humbje të para në grup, por më pas fitore radhazi me City, performanca vazhdon të shkëlqejë edhe në Itali. Sigurisht. Si do menaxhohet në Itali faktikisht po bën ndeshje çdo 3 ditë me hyrjen e Champions League-s. Domethënë do të luajë në 4 ndeshje në javë. Në çdo kampionat, çdo kompeticion do të jetë e vështirë. Për shkak të Covidit ka ndryshuar rregullat, prandaj disa kampionate kanë 5 vendësime për t'i dhënë një mundësi më shumë trajnerëve të dhe lojtarëve të marrin frymë, Është gjithçka ndikuar nga pandemia. Meqense jemi tek pandemia së fundit, duket Genoa, nëse nuk gaboj, 15 infektuar. Kishte ndërta dhe lojtarë shqiptar apo jo? Lojtar dhe stafi teknik. Shiko, kanë kërkuar që të shtyhet ndeshja e kësaj jave. Është
Është normale, s'kanë lojtar me këto ta luajnë. Për te i kësaj, është edhe frika tjetër, sigurisht. Protokollet të cilat janë miratuar nga federata... Ata bin tamponet çdo ditë me sa u informova, apo jo? Të gjithë lojtarët profesionist bëkan tampon çdo ditë? Çdo ditë kur shfaqen simptoma, për njërën 2-3 ditë çdo parandeshje, pa tjetër janë bërë të shumë për të ruajtur sigurin, le ta themi, sepse rrezikojnë të përveç ekipit për shumë në rastin e Genovës, nëse luan, rrezikojnë edhe lojtarët e tjerë, stafe teknike, pra e gjithë dhe mund të kishte një kaos nëse do dilin negativ edhe skuadrat e tjera. Sigurisht rregullat janë strikte. Shkoma, me Juventusin s'ka problem se ata negativ janë përgjithsi, kështu që po të ishte me Juve ndeshje e radhës nuk do të ishte problem. Nuk ishte problem, ëh? Nuk ishte problem. Në momentin që duhet të jesh pozitiv. Skuadrat pozitive janë problem. Xhepo, ne të falenderojmë shumë për këtë bisedë. Shumë faleminderit për gjithë infot që na solle. Fluturuan këto 25 minuta së bashku dhe në një bisedë shumë të këndshme kur është sporti në mes, sigurisht që fluturon minutazhi. Është kënaqësi absolutisht gjithmonë në kohë shtesë. Në kohën shtesë. Shpresoj mos të ham gol në kohën shtesë, se si e nisëm. Zakonisht shënojmë. Xhepo, t'uroj një ditë sa më të mbar dhe mezi të presim të premten tjetër me info interesante dhe pse jo të kemi informacione nga kampionati shqiptar dhe shpresojmë që të nisi sa më shpejt. Faleminderit dhe shpresojmë shumë që të nisi kampionati. Është paralajmëruar edhe një protestë masive para kryeministrisë, por shpresojmë që qeveria, federatat, gjendet e marrëveshja të miratojnë kërkesat e ligës profesioniste dhe futbollit. Dy vëllezër të bien dakord, thotë. Me batutën mbyllim.